Aci Vaziri, Tash Jemin Gjilan, të shku për Bujanovcë dhe du me të patë hareshëm, jo të mërzitëshëm, sepse dikur të kom pas thonë atje në një lagje të Zürichut, vajzat ma të bukura i vret bukuria e vetë, madje madje i pata thonë asaj belhollës që kënon të dikun bolero, ik shko në rime vete dhe gjurme të tua, më shefu në manastire ku të zgjojnë këmbanët e pendimit. Tash, sheku jemi. Jemi diku te planeta, jemi diku te Prlepnica, tu e shkua për Karaçev. Gëzuar dhe të paqja gjithmonë të hareshëm Aci Vaziri. Faleminderit.